Me shkat dush. Jena përballë. Si kalohet jeta vesh na dim se që ka të kaloj jeta. O, ta pëtojnë popin o të t'i verë Karmin këtë të rëndi. Karmin, qamnoj. E shatë bukë këto. Ndonë se rrethi Pukës tradicionalisht është njohur si kryeqendra e pyjeve shqiptare, në 23 vitet e fundit njihet dhe si një ndër qendrat e mëdha të shkatrimit të pyjeve. Pakujdesia atyre që paguhen për të ruajtur pyllin solli shkatrimin e tij, jo sepse ata prejnë vetë pyjet, por lejuan dëmtimet kolosale të sipërfaqeve të tëra pyjore, si pasojë e marrëveshjeve të pista dhe korruptive, me ata që sot me të drejtë e kanë fituar titullin shkatruesit e pamëshirshëm të pasurisë së Pukjanëve. Çdo njëri prej Pukjanëve sot është dëshmitar i shkatrimit pamëshirë nga ata që fort mirë njihen, por që kur nuk u përballën me ligjin për shkatrimet që tashmë kanë filluar t'i ndjehen pasojat. Dikur i madhërishëm, sot masivi pyjor i Munellës lëngon dhimbshëm nga prerjet masive të miradrurve. Krenaria tashmë i ka humbur dhe masivit pyjor të Tërbunit, ndërkohë që Krabi venitet në fatin e vet të hidhur, prej shkatrimit që nuk ka të ndalur. Shkatrimi ka depërtuar deri thellë në pyjet e Pukës. Ai është kryefjala e masiveve pyjore, dikur pasuri që nuk mund t'i gjendej një çmim, e sot dëshmi e rënimit që duket se nuk ka fund. Ata të cilët i donin pyjet, u sfumuan nga hora të shitjes në këmbë të këtyre pyjeve, duke u andalur hovin, e duke u ulur kushtu reputacionin edhe punonjësve të ndershëm të shërbimit pyjor. Nëse secili nga Pukjanët që çdo ditë shikon shkatrimin e pasurisë me të cilin janë krenuar, ndalet dhe mendon për pak, nuk mund të identifikojë asnjë nga kontrabandistët që kanë siguruar pasurinë e kësaj bote përmes shkatrimit të pyllit. Të gjithë ne, në një mënyrë apo tjetër, në meditimet tona, jemi shqetësuar për pasurinë në shkatrim të Pukës, por pa reaguar asnjëherë. A mundet dikush të reagonte, kur shumë nga ata që shteti paguante për ruajtjen e kësaj pasurie, kërkonin pasurimin përmes shkatrimit? Të vetëdijshëm që ardhmja e begate e ndëruar nga Pukjanët, këtij rrethi mund t'i vinte përmes zhvillimit të turizmit malor. Sot kuptojmë se na është shkatruar një ndër elementet bazë për t'i arritur kësaj. Zhurmat e sharrave që kundraligjshëm u përdorën nga kush mundi, u shëtin frikshëm pa mundur të ndalen as nga vetë shteti, që fort rrallë e vlerësoi atë çfarë po ndodhte, deri kur sipërfaqet e tëra u zhveshën dhimbshëm. Shkatrimi pyjeve do e mund të krenarin e tyre edhe përmes zjarreve masive, që përpin me qindra hektar nga pasuria kombëtare, të cilën e shkatruan pandalshëm në forma e mënyra të ndryshme, për të ardhur deri tani, kur ka mbetur fare pak nga pyjet që Puka kishte dikur, ndërkohë që të dhënat zyrtare flasin për shifra të frikshme të shkatrimit mbi pyjet e Pukës gjatë 23 viteve të fundit. Për 20 vite, fatkeqësisht, pylli është parë edhe si një burim fitimi dhe për një pjesë të konsiderueshme të popullatës në këtë rreth. Për 20 vite të fundit në demokraci, do të them që aktualisht në një shifër për afër mbi 30.000 hektar
janë dëmtuar nga zjarri dhe dëmtuesit e tjerë, por një dëmtim tjetër po bëhet edhe nga dëmtues nga sëmundjet e ndryshme, sidomos në llojin e pishës, drujën e pishës, që quhet procesionaria. Tashmë, pasojat kanë filluar të ndjehen shkatrimet të pandalshëm, por cilët janë disa nga shkaqet që sot pukianët po ndjejnë çdo ditë nga ky shkatrim masiv. Kështu, bashkë me sipërfaqet pyjore, humbën shumë prej gjallësave të egra që ju prishën strofullat, humbën terrenin, duke u shfarosur e duke mos qenë më pjesë e pasurive që karakterizonin Pukën. Të gjithë jemi dëshmitarët e asaj çfarë po ndodh, me 10 shpate malësh të zhveshura. Dita ditës po rrëshqasin pandalshëm dhe sërish shkaku mbetet i njëjtë. Baseni më i madh në vend e i Fierzës, nga viti në vit po zvoglon rrezën e mbajtëse, që shoqërohet me një sër pasojash zinxhir. Dëmtimi i sipërfaqeve pyjore, ose konkretisht dëmtimi i prerja drurëve pyjor, shkakton qeltira të mëdha në fondin pyjor, të cilat janë burim erozioni dhe ekspozohen sipërfaqen e tokës nga erozioni i saj, të cilat po glabrojnë me mijë metër kub dhe tokë të dobishme nga fondi që etri tanë në lanë dhe po fshefin poshtë liqeneve të hidrocentraleve dhe lumenjve. Por, teksa shkatrimi ka triumfuar i ndihmuar nga vetë shteti, a mund të ketë të ndalur? Muajt e fundit shikohet një përpjekje për ndryshim, vret sfida për të stopuar shkatrimin, e cili edhe tani nuk mund të thuhet se ka stopuar. Ndërgjegjësimi atyre që lejuan shkatrimin është me vlerë, por a do mund të fshim nga kujtesa ato çfarë i lejuan në korrizë të ekosistemit dhe të gjithë komunitetit pukian? A mundet që bashkë me pukianët të jetojnë ata që shkatruan pyjet përmes kontrabandës 23 vjeçare, duke dashur të pasurohen, pa mundur të arrijnë kurrë pasurinë? Sfundmi, a thua ka ardhur koha të edukohemi për ruajtjen e pyllit? Ligji ka përcaktuar ndëshkime të ashpra, të cilët tashmë duket se po vihen në zbatim. Në kuadrën e bashkëpunimit ndërdrejtësor midis Ministrisë Mjedisit dhe të Rendit Publik, është në kuadër bashkëpunimi, është hartuar një program bashkëpunimi midis dy institucioneve, drejtim të parandalimit, evidentimit dhe të bllokimit të gjithë kundërvajtësve në pyje. Ligji parashikon sekuestrimin e mallit, gjob deri në 1.200.000 lekë, si edhe 120.000 lekë të reja, njëkohësisht edhe vlera e damit që përbën kundërvajtje administrative. Mbi pyjet e Pukës ka ndodhur një krim me shumë autor, arkitektorë të cilët sot më shumë se kur duhet të na ndihmojnë të kuptojmë rëndësinë e asaj çfarë ka mbetur. Duhet të na ndërgjegjësojnë për ruajtjen me fanatizëm të drurëve që mbijetuan shkatrimit. Duhet të na shtyjnë të mbjellin sa më shumë pyje për të arritur atë që pukianët gjithnjë kanë ëndërruar, zhvillimin e turizmit malor në rrethin e Pukës, i cili do vi vetëm duke demaskuar ato që na sollen vonesat për realizimin e asaj, çfarë do na bënte të jetojmë me krenari edhe këtu në trojet tona shekullore për pasuritë e mbetura, të së cilave po nuk u kujdesen vetë, nuk do të kujdeset askush, as shteti, strukturat e të cilit lejuan këtë shkatrim. Pylli në këtë degradim që ka shku, është abuzuar dhe mendoj përfundimisht qytetarët shqiptar, as më tepër të rrethit Pukës, do të largohen nga ideja që me pyllin mund pasurosh as më tepër në mënyrë abuzive të pakontrolluar. Stop prerjet në pyje, sepse pyjet e rrethit Pukës është pasuria më e madhe që kanë puknianët, ka nevojë që të rehabilitohet, të ripërtritet, edhe stop zjarreve të qëllimshme në pyje. Përfitojmë nga rasti dhe i bëj thirrje gjithë opinionit publik dhe gjithë pushtetarëve të qeverisë vendore, që të vendor në këtë pasuri të madhe shtetërore dhe kombëtare që është, dhe të ta mbrojmë me gjitha mundësitë, forcat dhe mjetet që kemi, që mos kemi dëmtime të tilla. Por shkatrimi më i madh i pyjeve të Pukës, së fundmi, duket se po vjen nga vetë shteti, duke shkrirë institucionin e ruajtjes së pyjeve, pikërisht në momentin kur ky institucion ju kthye punës. Vendimi duket se do të legalizojë ilegalisht shkatrimin përfundimtar të pasurisë, që i ka mbetur malësorëve pukian.